Ajo që duhet ketë, që duhet jetë në fokusin të tërë është rehidratimi. Marja e ushqimeve të langshme. Nuk duhet të merret ushqimi dhe me njëherë të shkohet në gjumë. Për shkak të mbi marjes e ushqimit, pacientët zakonisht dikun ka dita 5, dita 10, vinë me fryrje të barkut. Është vërtet që sot, përgjithsisht në mjekësi, preferohen dieta të ndryshme dhe në kohën e fundit ka një lërëshi, një numër të madhë të dietash të cilat preferohen, jo vetëm për humbje peshe, por edhe majtën e një ekuilibri ushqimor brenda organizmit. Në aspektin shkencor, pa u përfshinë në aspektin fetare së shpirtnor të qashtjes së lidhër me Ramazanin, mund të kuptojmë edhe si një diet e cila quat intermittent fasting ose një diet intermitente të ushqyrit, ku pjesa ma e madhe 24 orëshit është pjesë ku ne nuk ushqemi, nuk marim ushqimin dhe japim mundësi organizmit që të shfrytëzoj kalorit të cilat e kemi marrë për një periudhë më të shkurt kohore. Ka disa lloje të këtyre dietave. Po e përmendi kështu sepse po duhet ta fus në atë drejtim ta kuptojmë në aspektin shkencor se çka do thotë agjerimi, dhe këtë rast agjerimi që i takon Ramazanit. Çka duhet kemi kujdes gjatë kësaj periudhe është që të ruajm po ashtu të njëjtën ekuilibër i cili ruhet edhe gjatë dietave intermitente që i quajmë ne. Çka do thotë? Që në kohën kur nuk marrim ushqimin, të jemi të arruim aktivitetin e lejushëm fizik dhe jo të i kryojmë vetës një pushim të zgjatur, sepse pas marrë se ushqimit në kohën kur lejuhet marrja e ati ushqimi, ne pastaj deponojmë prap materje kalorike të cilat nëse gjatë ditës nuk i shfrytëzojmë, ne kemi humbë ekuilibrin e mbajtjes së organizmit brenda një norme normale. Çka është më rëndësi gjatë kohës kur marrim ushqimin ose besimtarët të cilët gjatë agjerojnë dhe vjen koha e marrjes së ushqimit, ajo që duhet ketë, që duhet jetë në fokusin të tërë është rehidratimi. Marja e ushqimeve të langshme ose marja e sasisë së ujit e langjeve dhe këthimi tyre në organizëm, i cili është më i rëndësishëm se sa marja e ushqimeve kalorike në kohën e kur nuk jemi duke agjeruar. Sepse me marrin e këtyre e langjeve, ne ruim, ekuilibrojmë funksionet në organizëm dhe kështu bëjmë një restartim ato që e kërkon edhe vetë dieta intermitente që i quajmë ne. Po ashtu, gjë shumë e rëndësishme është që mos kalohet në ato që ne e quajmë mbi gërkim me ushqim për shkak të uris që e ka përcjell për rreth 12 orë. Marrja e ushqimit në sasi të zvogluar edhe shpesh është forma më e mirë e tretës të cilat do t'i lejohet organizmit gjatë periudhës së marrjes së ushqimit. Duke llogaritur se marrja e ushqimit tash është shëndrru në marrja e ushqimit gjatë natës, kur aktiviteti fizik i jon është i ulët, duhet kemi shumë kujdes në marrjen e ushqimeve kalorike që të jetë numër, që të jetë një ekuilibër të pranueshëm dhe jo të mbigarkohet me format e ushqimit, të ruhemi shumë prej ushqimeve të cilat kanë prani të madhe të sheqerit. Nuk duhet të merret ushqimi dhe menjëherë të shkohet në gjumë, por duhet të jepet mundësi organizmit që për 2 deri në 3 orë të ketë një mundësi metabolizimi të kësaj të ushqimit. Por po ashtu nuk duhet ikim edhe në krahun e kundërt ose në ekstremin e kundërt që disa njerëz e bajnë e që thonë po futëm në gjumë, nuk po hasni gjë, po e kaloj pa ushqim edhe pjesën kur ne duhet ta marrim ushqimin që është ajo periudha në mes të iftarit dhe syfyrës si quhet me termat fetar. Asnjëherë nuk është mirë të shkohet në gjumë pa marrën e ushqimin në këtë kohë dhe gjithsesi marrja në sasi të shtuara të langjeve, rehidratimin e organizmit. Cilat mund vinë problemet në këtë periudhë? Në këtë periudhë, për shkak të mbimarrjes së ushqimit, pacientët zakonisht dikun ka dita 5, dita 10, vinë me fryrje të barkut, me ndjenjen e refluksit e quajmë na, ose rikthimit të ushqimit dhe thartires përmes lukthit dhe drejt ezofagut,
pikrisht për shkak të kësaj që e përmenda, mbi marja, mbi ngarkesa, me ushqim dhe periudha e shkurtër mes marrjes së ushqimit dhe gjumit. Të gjitha këto duhet të kihet shumë kujdes në to. Nëse marrim sasi të shtuar të ujit, do të kemi më pak uri. Nëse ushqimi i marrën do të jetë në sasi më të vogël, metabolizimi i tij prej lukthit do të jetë më i shpejtë dhe nëse ruhemi që mos shkojmë drejt në gjumë, mos të shtrihemi më njëherë, japim mundësi organizmit që të veprojë dhe ta konsumojë, ta metabolizojë këtë ushqim. Sepse thash edhe një herë, gjatë natës aktiviteti fizik është i ulët. Ne nuk mund ta shfrytëzojmë atë sasi ushqimi të cilën ne marrim ta shfrytëzojmë gjatë asaj periudhe. Prandaj duhet të marrim në sasi. Shikoj, ne kemi 12 muaj, ose ata që agjerojnë kanë 12 muaj të cilën vendosin një cikël të marrjes së ushqimit në periudha të caktuara dhe dihet koha kur pushohet. Muaji i Ramazanit ose muaji i agjerimit e përmbys ciklin e marrjes së ushqimit. Pacientët të cilët kanë probleme kronike, dispeptike quajmë na, ose mbi ngarkim me prodhim të thartirës, ose te ndjeshmëri në disa lloje të ushqimeve siç janë brumrat, amëlsinat, gjërat e djegësta, në këtë periudhë kur ndrohet cikli i marrjes ushqimore, mund të kenë simptome të shtuara në një periudhë thash pas ditës 5-10 dhe tutje ku simptomet gastrike janë më të shpeshta. Pacientët e tjerë të cilët duhet të kenë shumë kujdes në periudhën e Ramazanit janë ata të cilët kanë probleme kronike inflamatore të zorëve. Ne kemi disa shrëgullime autoimune, që quhet smundja kronit dhe koliti ulqëroz, të cilët kanë nevojë për dieta strikte, jo vetëm gjatë periudhës së agjerimit, por gjatë krejt periudhës, domethënë 12 muajve të vitit, i nënshtrohen dietave të caktuara sepse kanë një tendëshmëri ndaj ushqimeve. Pacientët e cilët në këtë periudhë dhe kemi shpesh herë na bojnë pyetja, do të futemi në këtë periudhë të agjerimit apo jo, asnjëherë nuk ka ndalesë. Por shtimi kujdesit të këta pacient duhet të jetë i madh. Pikrisht në këto që thash, rehidratim, marrje sasisë së lëngjeve, ruajtja nga mbi ngarkimi me ushqime gjatë periudhës kur ne s'kemi aktivitet fizik. Dhe kujdesi se kur merret ai ushqim dhe raporti i tij me gjumin.